edhe ne me tur operatorët përpunojmë, edhe do bëjmë basi të zbresim në këtë fashat, të javë nduket, nese pas nese nuk e di kur është tamam dita, zbret fasha e vaksinimit, shkon në 65, dhe ndërkohë do fillojmë me, besoj në maj, do fillojmë me gjithë infrastrukturën e hotelerisë për vaksinuar stafet. Se është shumë të rejse për turistët i thua që hajde, hotel, në hotel e ke stafi që vaksinuar dhe më nuk ka rezik të vasili Covidin nga jashtë brënda. Pasaj, kur do dalësh ka hoteli, do ruesh. Dhe më është shumë efektive, ka qenë një përvëzim fakti i vetë industrisë edhe ne në përqeju shumë me studiuën. Kështu i do të bëjmë të kemë përmarim gjithë numrat, dhe më kuptimin e të dënave të numrit të personelit. Dhe kjo do të jetë dhe kjo një ndimë.